Kryeministri Edi Rama ka ndarë pamje nga takimi me mbretin Charles III në Londër. Në pamje shihet mbreti Charles teksa shtrëngon duart me Ramën, ndërsa të dy shkëmbejnë edhe një bisedë. Në pritjen e mbretit Charles III dhe kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer për lideret e Ballkanit Perëndimor në pallatin St James, shkruan Rama në Facebook, por ajo çka bie në sy është e pritja u mbaj dije, ndërkohë në këtë takim ishte edhe kryeministri Albin Kurti, por ky i fundit nuk shfaqet në asnjë moment në videon e postuar nga Rama, duke treguar edhe një herë se pas përplasjes për tubimin pro UÇK-s në Tiranë, marrëdhënia mes të dyve është ftohur ndjeshëm dhe nuk ka pasur asnjë shtrëngim duarsh mes tyre. Ndërkohë kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka shprehur gatishmërinë e tij që vendi të strehojë azilkërkuesit e refuzuar nga Mbretëria e Bashkuar në këmbim të mbështetjes në fushën e sigurisë. Gjatë samitit për procesin e Berlinit në Londër, ai tha për gazetën e përditshme britanike Times se ne duam të ndihmojmë Mbretërinë e Bashkuar. E vlerësojmë këtë si detyrën tonë miqësore dhe politike, kemi kapacitete të kufizuara, por duam të ndihmojmë dhe ndërkohë që flasim, ka komunikim të rregullt midis ekipeve tona të zyrtarëve shtetëror, nga Ministria jone e Punëve të Brendshme dhe juristëve për mënyrën se si ta bëjmë këtë proces sa më të qetë dhe të dobishëm për të dy palët, theksoi Kurti. Ai shtoi se në këmbim Kosova do të dëshironte të merrte kryesisht mbështetje në fushën e sigurisë, qoftë përmes marrëveshjeve strategjike apo përmes pajisjeve dhe projekteve që mund t'i realizojnë. Natyrisht duam që si vend të përfitojmë, por e konsiderojmë para së gjithë është detyrën tonë të ju ndihmojmë, sepse ju na keni ndihmuar shumë dhe këtë nuk do ta harrojmë kurrë, nënvizoi Kurti.